Mirëgjithë të gjithëve, edhe faleminderit Ministrisë Mbrojtjes për pikat e shiut që plotësojnë skenografinë këtij eventi për mbrojtjen civile, e cila besoj mund thuhet pa frikë ekzaltimi se ka kaluar në një nivel tjetër dhe provat i kemi pasur për parasyve për një ndryshim të ndjeshëm në qasjen dhe në efektivitetin e reagimit të shtetit në kushtet e emergjencave. Dhe këtu përsëri pa egzageruar, por për hir të vërtetës besoj që qoftë Ministri e Mbrojtjes, qoftë Zëvendësministri i Mbrojtjes dhe qoftë Drejtori i Mbrojtjes Civile meritojnë një falënderim të posaçëm për mundësimin e një tranzicioni jo të lehtë të emergjencave civile nga ku ishin më parë në ombrellën e madhe të Ministrisë Mbrojtjes. Dhe është fakt që qysh në momenti i parë i transformimit, i transferimit, falni, edhe pse me një bazë ligjore të pamjaftueshme, edhe pse në kushte më shumë improvizimi dhe vullnetit maf se sa logistike dhe mundësish të mjaftushme, kemi pasur rezultate shumë inkurajuese. Kjo besoi edhe falë të gjithë trupave të angazhuara në momentet dramatike të emergjencave civile, drejtuesve të tyre dhe të gjithë elementëve përbërës në këto operacione të vështira. Dhe për më tepër Ministria e Mbrojtjes ka qenë e kujdesshme dhe me një qasje strategjike për të adresuar jo vetëm përgjigjen, por për të adresuar hap pas hapi edhe parandalimin. Ama nuk diskutohet që bashkë me transferimin dhe bashkë me konfirmimin e vullnetit për ta çuar në një nivel tjetër gjithë kapacitetin reagus të shtetit ndaj emergjencave, domosdoshmëria për të hartuar një bazë të re ligjore ka qenë aty qysh në momentin e parë dhe ka pasur vëmendjen dhe angazhimin e të gjithë atyre që kanë rol në dhënien e opinioneve dhe në formulimin e procesit të ligjëbërjes. Sot ne mund të themi me plot gojën që kemi një bazë të re ligjore të hartuar, të gatshme për miratim pas diskutimeve nevojshme përfundimtare, me një strategji kombëtare për reduktimin e riskut të fatkeqësive si një dokument bazë në menaxhimin tërësor të riskut nga fatkeqësitë. Dhe ministria e theksoi me drejtë, unë dua ta ritheksoj, këtu sfida mbetet e përditshmja, jo momenti kur emergjenca shfaqet. E përditshmja si një përpjekje
e vazhdueshme për parandalimin, për prekjen dhe kurimin e të gjitha pikave të dobta dhe për lidhjen e të gjitha hallkave të një zinxhiri që duhet të na garantoj uljen e vazhdueshme të riskut. Kemi një trashëgimi shumë të rëndë e cila nuk mund të adresohet dot me një herë. Gjithë shka është bërë me teritorin në dekadat e një tranzicioni të rëmujshëm ku u ecë çdo ditë me parimin se cili për vete dhe pastaj Zoti për të gjithë e ka dobësuar shumë kapacitetin mbrojtës, kapacitetin natural mbrojtës të gjithë strukturës vendit tonë. Megjithatë, me këtë ligj ka arsye të jemi optimistë se kemi një shpërndarje të qartë të përgjegjësive, kemi një zinxhir të mirë përcaktuar të roleve dhe kemi po ashtu edhe një bazë për atë që thash, për përditshmërinë. Planet për emergjenca civile tani më do të jenë të detyrueshme. Edhe për institucionet shtetërore, edhe për subjektet private në sektorët e shëndetësisë, të arsimit, mirëqenies sociale, turizmit, mjedisit. Dhe kjo do të lidhet me sanksionet qarta për çdo institucion apo për çdo subjekt privat, sikurse përcaktohet në ligj dhe funksioni i mekanizmit të inspektimit. Nuk mund dot që në përditshmëri t'i hapim gropën vetes dhe pastaj kur vjen furtuna t'i kërkojmë shtetit na nxjerrë nga gropa. Nuk mund dot që t'i bijem shkurt duke këputur kanalin e shkarkimit ujërave për të bërë një hyri me palma në një lokal dasmash, edhe pastaj të ankohemi pse shteti na prishi dasmën ku erdhi furtuna. Dhe shembuj të tillë kemi pa fund, ashtu si kundër nuk mund dot që njësitë e qeverisë vendore të jenë të pavëmendshme, dhe jo vetëm pavëmendshme, po nga një herë edhe të papërgjeshme, njësoj si një pronar i një lokali dasmash. Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile, e cila krijohet mbi një model të mirë strukturuar dhe të afirmuar në vite të marë si pikë referimi nga bota më e përparuar se sa ne, do të jetë në varësi të ministrit dhe nga ana tjetër do të përgjigjet në radhë parë për zvoglimin e riskut dhe pastaj sigurisht për kapacitetet dhe efektivitetin reagus. Ajo do të ketë një autoritet shumë më madh se sa çka pasur deri më sot drejtoria e përgjithshme e emergjencave civile, do të ketë kapacitete më të mëdha administrative, teknike, edhe financiare, krahasuar me ato aktualet, përgjegjësi dhe kompetenca më të gjëra, dhe në këtë mënyrë do të jetë organizata që na duhet për një mision kaq të rëndësishëm jetik, kombëtar, por edhe ndërkombëtar, duke pasur parasysh gjithë ndërveprimin e nevojshëm me strukturat homologe. Sepse këtu objektivi është edhe forcimi i bashkëpunimit me vendet e rajonit dhe nga ana tjetër
angazhimi për të shtrirë trasen e një vullnetarizmi në komunitet, si që ka gjithë bota e qytetruar kur vjen puna tek përballimi i emergjencave civile. Sot ne dim shumë mirë, kemi qenë dëshmitar që vetë Komisioni Evropian luan një rol kyç në koordinimin e reagimit ndaj fatkeqësive në Europë përmes një mekanizmi efektiv të mbrojtjes civile dhe sa më shumë ne të jemi të përfshirë në një rrjet të këtyre institucioneve, aq më shumë do të jemi të mbështetur në momentin kur vjen rradha për të kërkuar solidaritet nga të tjerët. Është e sigurt që me ligjin e ri ne përafrojmë legislacionin me disa direktiva dhe vendime të rëndësishme të Bashkimit Evropian, por është shumë e rëndësishme që me këtë hap ne e përafrojmë vendin drejt standardeve mekanizmit mbrojtje civile të gjithë unionit. Në fund dua të falenderoj shumë sinqerisht gjithë ata që kanë kontribuar për këtë bazë të re ligjore dhe dua të garantoj të gjithë në radhë parë drejtuesin e gjithë kësaj force të re që krijohet nga kjo bazë religjore, të gjithë trupat, se do të kenë një mbështetje maksimale, që natyrisht do të bëj edhe më efektive rritjen e përgjegjësive të tyre, por edhe të kapaciteteve për të ndikuar në rritjen e ndjeshmërisë në radhë parë të njësive të qeverisës vendore dhe pastaj edhe të komuniteteve. Duke shprehur bindjen se kemi përpara një kapitull të ri për të shkruar gjithë bashku me Ministrinë e Mbrojtjes, me prefekturat, me bashkit, me komunitetet, dhe se këtë kapitull do ta shkruajmë me dinjitet, unë ju falenderoj të gjithëve për praninë tuaj këtu dhe edhe njërë tjetër shumë respekt për të gjithë ata që nuk i shohim në jetën e tyre, në jetën tonë përditshme, por që kur detyra e kërkon që të mbrojnë jetën e tjerëve, janë aty prezent duke sakrifikuar dhe vënë rrezik edhe vetë jetën e tyre. Shumë faleminderit. U prezantua kështu projekt ligji për mbrojtjen civile, sapo përfundoi fjalën kryeministri Ram.